Mbrëma, mirë se keni ardhur në Dritare Televizion, është një sezon i ri, kemi qenë bashkë në gjithë ritransmetimet e gushtit, ndërkaq rikthehemi në këtë 4 shtator në një sezon që uroj të jetë i mbarë, si për ne që e përgatisim edhe për ju që na ndiqni. Do ta nisim sot me një luftë shumë të rëndësishme, siç është lufta e Vlorës. 103 vjet më parë, ishin italianët të cilët luftëtarët që umblodhën në Vlorë nga gjithë Shqipëria, në atë që quhet lufta e Vlorës, i hodhën në det dhe i përzun, jo vetëm nga Vlora, por nga gjithandej nga Durrësi, Shëngjini e kudo. Tani të vjen për qeshur kur e dëgjon këtë, me siguri sepse është 103 vjet më parë dhe siç jemi ne kaq të painteresuar për historinë, por gjithmonë shumë të dashuruar me të huaj, themi pse duhet të hidhnim në det, sa mirë sikur ata të ishin. Si kundër ishin këtë verë dhe na pushtuan. E pra, po na pushtuan si pushues, jo si pushtues. Dhe ne si të tilli duam, si turist në tokën tonë. Toka është jona, Shqipëria është e jona. Andaj, falenderime dhe respekt për të gjithë ata që dhanë jetën në luftën e Vlorës, për të gjithë ata që kontribuan në luftën e Vlorës, emër për emër, komandant për komandant, ushtar për ushtar. Dhe fatkeqësi për ata që kanë luftuar dhe nuk kujtohen. Rastësisht apo gabimisht historia i më njanoi. Por një mbes e mirë, e cila quhet Rachel Solomon, një vlonjate, ebrej vlonjate, e cila tashmë jeton në Shtetet Bashkuara të Amerikës, më telefonoi një ditë gushti dhe më tha, dua të flas për dikë që luftoi, që kontriboi në luftën e Vlorës, por nuk i thuhet emri, nuk i është emri. Unë kam sot për të treguar historinë, por jo vetëm historinë e luftës, po edhe historinë e jetës së saj, historinë e jetës së Rachel Solomon. Mirë se erdhe në Dritare. Përshëndetje, Sonja Rudina, dhe ju falenderoj për tekstin dhe për emisionin në redaksin Dritare TV. Falë, jam pak emocionuar. Ska gjë, ska gjë, dësa unë jam shumë e gëzuar që të kam. Jam shumë e gëzuar sepse jemi nga njëti vënd dhe krenojemi me atë luft. Edhe unë jam shumë e gëzuar, jam shumë e emocionuar dhe ju falenderoj dyherë. Njëherë në emër të Josef Kantozit, luftëtarit e haruar të luftës heroike të Vlorës në 1920 dhe në ratë të dytë në emrin tim. Si që thatë, dje ishte dita përkujtimore e luftës heroike të Vlorës në 1920, ku populli vlonjat, shqiptar, të gjithë patriotët... Rachel, të kërkoj ndjes, unë e di që ti e ke shumë të rëndësishme dhe kjo është arsye pse ne jemi bashkë sot. Po për para se të vemi të kjo luft, me cilën unë po hap sezonin e Shqipit, unë të duhet të dija diçka më shumë për ju. Sepse tham, jemi të dyja vlonjate, ju vlonjate e ikur tashmë, vlonjate e breje, madje më tha regjia është me përkthys, ju i thash është shqiptare, si shqiptare, Rachel Solomon. Në fakt, cila është historia juaj? Ju keni lindur në Vlorë? Shiko, gjithmonë mua emri dhe mbiemri më kanë sjell probleme, jo, po gjithmonë ka lindur pyetjet. Rachel Solomon vlonjate, si shqiptare, po, unë jam me lindu në Vlorë, jam shqiptare, jam ebre natyrisht, nga ebrejnë të Vlorës, dhe jam poete, kam botuar 4 libra me poezi, jam larguar nga Shqipëria dhe kam qenë e para, ndër të para që jam larguar në vitin 1990, për rrjedh detsim në Israel. Ku keni jetuar ju në Vlorë, në çfarë zone? Unë kam jetuar në... Deri në vitin 90 kam jetuar në Vlorë, në rrugicën e brendve që e të sot. Unë kam intervistuar shumë komshinj, sepse unë e kam pasur shpinë aty, dhe tani më duket, do njerë më duket shumë e çuditshme që kam unë këtë lidhje me ju, me që duket nga që ishim komshinj, nuk ka se si të mos këtë ndikuar fakti, që unë ju pëlqej ka shumë. Më të temë se ne vlonjatët, ndoshta e themu dhe së shte vërtet, ndoshta është për të gjithë shqiptarët, që jemi më të lidhur, jemi ndjerë si një familje vetme. Biles, unë shpesh u them, u a kam lëfë mive amanet, në qofë se ne jetojmë sot në Amerikë, në Florida, dhe i them, në qofë se në rrugë, takoni një vlonjat,
dhe unë nuk jetoj më, ju lutem, shpia ime është e hapur si kur tjetë vla im, apo motra im. Sa e bukur. O, sa prekse. Me, do më thënë, unë vi shpesh në Vlorë, sepse nuk mund të haroj Vlorën, aty u rita, përte nuk kam familje, po kam shoqet që i kam që nga klasa e 5, që jemi rritur bashkë dhe jemi në lidhje si kur asnjëherë nuk jemi ndarë. Ndonë se sot, dikush është në Itali, dikush në Greqi, ne lëm data takimi dhe takohemi në Vlorën tonë. Vërtet? Dikush më kritikoj, më thajnë, jo Vlora ime. Thash, Vlora është si nëna, që sa do fëmi të ketë 5, 6, 10, i thonë nëna ime, nuk thonë nëna jonë. Dhe unë, prandaj e quaj Vlora ime, sepse është si nëna ime. Aty u rita, aty piva gjirin e parë, për e të parë, aty loza, aty u dashurova, dhe ndonë se jam larguar zëmraj në është aty. Sa e bukur. Kam intervistuar gjithashtu zonjën Ana Kohen, intervist shumë emocionuese, zonjën Felicita, edhe jo me një histori fantastike, dhe ma di po më shkruan të dikush një tjetër vlonjate e bre, dhe më tha, jam je i knaqur që flasë me ty, tha, sepse kemi bler vajgurin në të njëtin vënd. Shumë e bukur. Sa aty ishte në fakt, vëndi ku shite i vajgurin, një vënd, më beso, unë kalova tani të ajo lagje, është reguluar shumë, është bërë shumë e bukur. Dhe unë, shumë, do duha të vje të shikoje, sepse është, më duke sigur aty mungoni vetëm ju tani, të ullura si dikur, aty anash, se ne ju thoshim qifut, po jo me të keq, këshu e dinim, më thënë që ishte fraza. Nuk e dinit kuptimin, do nëse është një qik i vështir, të them të vërtetën, kjo ne në kanë djekur gjithë jetën, që kur ishin fëmijë të vegjë, edhe nuk tonin se çdo me thënë qifut. Dhe mua shpesh kjo me revoltonte. Dhe se një ditë, i them babaj, ore, qërë është qifut? Se nuk e kuptoj, do me thënë, sa dal nga shpia, doj vete në shkollë, shkoj në dyqan, dje muria e ke prasysh sirini në Vlorë aty qosheve, qif, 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 afot, qifut. Atere babaj më mori, më kapi për duash edhe më tha dëgjota, bia ime. Neve tha, jemi hebrejnë. Qifut është fjalë ofenduese, por tha, nuk kemi si të bëjmë dhe nuk e ndryshojmë dot. Ne jemi këta që jemi. Ne jemi vlonjat, po, jemi të lindur në Vlorë, por jemi hebrejnë. Dhe këtë mos e haro kur. Mos haro kush je, nga ke ardhur dhe ku jeton. Respektoj njerëzit për kush janë deri në maksimum. Dhe kjo ka qenë motua jetës ti me gjithë jetën. Ju keni kur e re, ishit e re në atë ko, kur ikët nga Vlora? Unë isha gati 30, unë ika nga Vlora me 3 fëmi. Oh, ju ishit martuar ndërko në Vlorë? Me një hebre tjetër apo me një vlonjat? Me një tropo janë. Jo vlonjat, po tropo janë. Ka tropoja, o sa e bukur. Po, sa jo ishte një ko që i bashkon të i përzien të njerëzit. Nga shumë e bukur. Nga popullore. E njohët në Vlorë apo në Tropoj? Në Vlorë, në Vlorë. Në Vlorë, në Vlorë. Shë që nësë njëherë në Tropoj, aty njohëtë ma ishte me punë dhe kështu në... Dhe ju kishtë 3 fëmi kur ikët? Unë kisha 3 fëmi kur ika dhe sot kam 4 fëmi. 4 fëmi. Të urojnë. Sepse në vogël, falem dhe, djallën e vogël e kam rindur në Israel. Dhe ka një histori të vogël, se lidhja ime me Josef Kantozin ka një veçori. Josef Kantozi është gjyshi juaj apo është daja juaj? Josef Kantozi ishte daja i babaj tim. Daja i babaj. Po si ka mundësi ju ka që lidhur mbesa që ka këtë lidhje me dajën e babaj? Është zotria në foto? Po, zotria në foto është Josef Kantozi. Sepse Josef Kantozi ishte vëlla i madh i gjyshes time. Mirë po, ata ishin shumë të lidhur. Hebrejnët e kanë këtë karakteristik që janë të lidhur dhe gjithmonë bashk. Dhe ky kishte vetëm një vajzë. Jo, vetëm hebrejnët, se ju mbureni shumë edhe vlonjatët. Ja, unë për shembull, ti flet për dajën e gjyshes tënde dhe unë mbaj mend dajën e babi tim, Dajo Thomaj. A ishte pjesë e familjes, ne ishim bashk, kur bëjt e këtë ko bëjt rakia, a ishte aty.
Oh, ku vetë rakia edhe unë jam aty. Josefi kishte vetëm një vajzë, të cilën e quanin Rachel. Dhe vajza i vdiqë në moshën 20 vjeçare. Josefit dhe mbeti pa fëmijë. Në Vlorë? Në Vlorë, po po. E gruaja i vdiqë dhe ishte i vetëm nga të gjitha anët. Dhe në familjen tonë lindën shumë mbesa të tjera. Por, kur linda, ditën që linda unë, unë isha vajza e dytë dhe si që di që të gjithë kërkëprisnin për djalë dhe unë isha vajzë. Dhe në këtë moment ishim mbledhur tek gjyshja ime për të diskutuar për mbesën që ere që lindi. Josef Kantozi ishte aty pjesëmarrës në familje edhe i thotë, unë kam një dëshirë, thotë, nuk e di nëse dhe ju do ta pranoni, thotë. I thonë, fol, da, i thotë babai, si, çfarë dëshire ke, thotë. Shiko, thotë, unë jam i moshuar, thotë, dhe nuk e di edhe sa jetë do kem më, thotë, sa vite do jetoj të shikoj mbesat të tjera, thotë. Por ka mendimin, thotë, që kësaj mbesës, kësaj vajzës, sare, thotë, t'i vini emin e vajzës time e Rachel. Atere, baba im ngrijet në këmbë dhe i thotë, takzoj emri Racheli jon, i përbashku. Dhe kjo ishte, si të thuash, këtu lindi ndoshta dhe amaneti dhe detyra për të nxjerrë në pa se kush ishte Josef Kantozi. Dhe këtë fakt, këtë gjë, babai më ka kujtuar gjithë jetën. Sidomos kur ishim në Izrael, më thosh, Rachel, ti e di je vazhdimi i degës së njom të kuputur të familjes sonë. Prandaj, ti duhet të vazhdosh rrugën e ti, duhet të shkruash për të, ti je me shkollë të lartë, shkruaj, më thosh, se ndryshe ai do të harohet. Dhe përveç ky ishte një porosi dhe amanet që më ngeli mua gjatë gjithë jetës. Kur isha në Izrael, unë isha shtatzan dhe sa morën vesh prindit e mi që unë isha shtatzan, babai më ka udhëtuar për gjithë natën, për arsye se unë banoja në Bersheva, në qytet jugor, dhe ata jetoni në Haifa si për thuash largësia Shkodër Vlorë. Dhe baba im, ku mori vesh që unë isha shtatzan, ka udhëtuar për gjithë natën, se në Izrael udhëtimet janë, autobuzat janë 24 orë, nuk ndërpritet, dhe erdhi në derë, kur ka ardhë në mëngjes, në ora 4 të mëngjesit, rokitin në derë, unë hapa derën e qutitur, i thash, baba, që ka ndodhë? Mendova do më thënë, diçka e keqe. Më tha, mua jo, që të sobë, hajta e dhe u luptu, tha, e na bëj një kafe. I thash, o si, me një e gjezven, se ato i ka marrë me vete me lirin të gjezven, i bëra kafen, u ullëm të dy, sa shikom, thëmë, një shtatë zanë, po i thashëm, qëfar e këtë? I thashë, them të vërtetë, nuk kam djemë dhe vajzma, dhe nuk e kam problem, qarë do që të jetë, i thashë, nëse të vi. Jo, tha, unë kam ardhën me mision këtu. I thashëm, gujrum, qarë mësë misioni ke? Qarë po ti, e djarë, unë kam një mendim ta, propozita dhe të shirë. Po thua, i thashun, do t'a quajmë Josef. I thash, me dëshirë të madhe, i thashun, po, pse do që t'ja vëm Josef? Të nga të lindi me nimi këshu, ako mas ka lindu? Tha mua, shiko, tha, ti më arro asë përse të jetë, dhe dhe e mi në kujtë mba, tha. Ti mban, tha, e Josef kanto. Po, ti ishte gjallë, e bia e ti, ajo do të vazhdojnë të emrin e ti ati të caj. Pra ndaj tha kjo detyrë të kanë ngelur ty. Dhe me të vërtet ashtu bëm. Shkom të mjeku, e pam që zimi ti ishte pa përshkruar. Dhe vetosëm që ta thëresim Josef. Mirë po, kishim problem me vajzat se nuk na i pëlqenin emrin Josef, të është emri vjetër. Atere jam Josef, Lior, që në hebraisht çdo emër ka një kuptim të veçantë. Dhe Josef, do me thënë, jo, Sef, do me thënë, më shto mua, në kuptimin që më shto mirësin, ndërsa Lio është drita ime, dhe që përkthehet në Shqip drita ime, dhe së bashku Josef, Lio, është më shto akoma dritën time. Do me thënë, është një emër i kompletuar, dhe me të vërtet është një djali mrekullueshëm. Sa e bukur. Unë plotësova të anën shpirtërore të
dhe detyrën që kisha për të dielemi në Josefit dhe shpesh i them se është beqar dhe i them po ma Josef, kur do martohesh? Se ke detyra dhe ti në kuris. Vëllë e di mami, unë e di detyrën dhe të da plëcoj. Vajzë të pare i mja do quhet Rachel. Të mjafton kaq, dhe djetë e të gjithë do quhet Josef. Junior, njëshi, dyshi, treshi, sa të më fali zoti. Kështu? Po nusja do jetë nga Vlora nusja, apo jo, nuk ka rëndësi nga është? E po e kërkojmë, kusht jetë? Vitë mirë të vi, do tjetë e mirë pritur, një. Ama sa të bukur e ke Shqipen, sa Shqipet bukur flet, asje gjithë s'ka arruar 30 vjetë, asje jo, tjarë. Dhe që ne zakonisht në familje flasim ebraisht, sepse edhe ebraishtja është gjua e të parve tanë, dhe unë vendosa që të flasë ebraisht me fëmijët, për arsye se thash 2000 vjetë e humbëm gjuhën, nuk do të lejoj që të humbasi më, pak nësa t'jemu. Unë jam një, do me thënë, ndihem po aqë sa vlonjate, aqë edhe ebreje. Nuk është një gëshetim i pandalshëm, i pandashëm, midis tyre. Shtu që indjej të dy ato, festojmë festën e flamurit, festojmë luftën e Vlorës, festojmë festat ebraike, vitin e ri në shtator, vitin e ri në janar. Shtu që... E është zakonshme e gjitha. Po ndërkohë në Shqipëri sa ko pa ardhur? Tashti kam 2 vjetë. E kisha në plan të vija këtë verë, po me që ishte shumë vapë më thanë pres të vi o nga festa e flamurit o për 27 janarin që është edhe dita për kujtimore e holokaustit në Europë. Kështu që këto janë datat kur të vish. Vlora këtë vit e ke ndjekur si ka qenë këtë sezon? E pushtuar. Ata italianët që daja u t'i olli në det, ishin të gjithë tani si turist. Ishte nami. Andri, niprit e tyre u takuar me niprit tanë në pozicion tjetër. Shiko, kjo është jeta. Gjërat më ndryshojnë, zhvillohen, kuptohen, dhe është mirë që gjithë se cili të rinë në shpine tia. Miqësia e mirë, gjithmonë si jelë të mira. Po, pushtimi asë një herja. Shumë e bukur. Kthej me pak të koha kur Josef Kantozi luftonte. A i, si u bashkua me luftën e Vlorës? Një luftë e fakt, në fakt që është flitet pak në Shqipëri. Unë këtu, ku kemi studion, pak më tutje kemi bustin, një bust shumë bukur se Selam Usajt. Dhe një dit, një fëmi i vogël, pyeste nënën, e kam treguar, dhe erë tjetër, po jo bashk. I thoshte, o ma, kush është ky buri me fustan? Nuk e di, ajo, në i fshatar. Edhe, vazhdoj rrugën. Sepse historia e fshatrave tonë, historia e luftrave tona, nuk tregohet, njerëzit nuk e din historinë dhe sa më pak din, ashtë më e letë është që t'i lënë shtëpit tokat, t'i braktisin edhe t'ikin e emigracion, dërsa kur e di fabulën e një toke, vështirë se e lë. Kështu që ne në Shqip tregojmë historitë. Këthe e bëjmë e shumë knajsi. Dhe prandaj dua të tregojmë historinë e Josef Kantosit. Si u bashkua me luftën e Vlorës ai? Josef Kantozi lindi në Vlorë dhe në një familje shumë të pasur, në 1890. Ebre natyrisht, por ne si që thamë ishim gjithë jetën së bashku, në përshkolla, dhe Josef Kantozi ishte një djalë bukurosh, simpatik, i gjatë, i hollë, mba e shmirë, sepse ishte edhe një gjendje, shkollën e lartë a i e vazhdoj një Itali në Brindisi, ku ruajti marrëdhënie të mira me Italinë, në kuptimin e i pëlqente Italia, sepse atëherë ishte një shtet modern i përparuar me muzikë, ku jetoi mirë dhe ai shpenzonte shumë për jetën. Por sa herë që shkonte në Itali, ai nuk tregonte që ishte ebre dhe nuk tregonte se kush ishte. Dhe sa herë që zbriste nga Ania, se kshu shkonin atëherë në Brindisi, e shikonin që vinte nga Shqipëria. Shkonit nga, në Brindisi nga porti Vlorës, besoj, aty niseshit. Po, aty nisesh nga Vlora në Brindisi, e shikonin që zbrista dhe që ishte i pasur, se tashmë ai kishte karrocën e ti që e mbante aty me kar, që e priste kur vinte, kishte lokalet e ti të zgjedhura, kishte hotelet e ti të zgjedhura, kjo ishte për vitesh. Dhe kështu e quanin, i kishim vënë epitetin, Conte de Albania. Conte de Albania.
sepse u bëni që ishte shumë i pasur, domethënë nga sjelljet, jo nga forma. Dhe një ditë, siç tregon, unë jam rritur me historitë e tij dhe me fotografinë e tij. Ndaj e kam dhe si trashëgimtare e emrit të vajzës së tij, dua, domethënë luftoj më shumë për të nxjerrë në patë kush ishte Josef Kantozi vërtet. Dhe një ditë shkon në mëngjes për të ngrënë mëngjesin në restorantin e tij në Itali, edhe ishin ulur në një tavolinë disa ushtar italian. Sa pan që hyrë Josef Kantozi, vënë një buzëqeshje kështu si më shumë si përbuzje se sa buzëqeshje. Ky është shqiptari. Jo, ishin një italian. Ushtarët italian. Po me iden, hyrë ky është shqiptari, ky pas ka para ky. Albania, që po vjen. Dhe ndes një liret, një monedh, kart monedh, liret italiane, e shkon tek tavolina ku ishte ulur Josef Kantozi, e ndes këtë liretën, e djeg dhe ja djeg atij në fytyrë, kështu para fytyrës dhe i thot: "Kështu do ta djegim ne Shqipërinë tënde të vogël." Edhe shokët e tjerë natyrisht filluan ha ha duke qeshur. Dhe ai shkoi ul në vendin e tij. Josef Kantozi nuk bëri asnjë veprim, ngrihet nga vendi i tij, nga tavolina, fut dorën në xhep, kap një 1000 lira që ajo i u ndodh në xhep. Dhe në mes të atyre ushtarve, e ndes, edhe i thot, kështu do të djegim në shqiptarët, i thot, italin tuaj të madhe. Ata ishin ushtar italian, me një lajmëruan policinë, arestuan, e burgosën, u lajmërua familja, paguan një shumë të madhe parash për të nxjerrë nga burgu, dhe këtu filloj, do më thënë, për mendimin tim, pasqyrimi i patriotizmit të ti si vlonjat, si shqiptarë. E cila vazhdoi gjatë gjithë jetës e tij deri në ditët e fundit të jetës. Ai ndërkohë kthye në Shqipëri. Në Shqipëri vazhdonte jetoi në Vlorë gjithkohës. Gjithkohës, në Vrenez. Në Vrenez jetoi. Po shika jon, edhe juaj bashkë. Te lagja ime. Ai u kthye në Vlorë dhe vazhdoi aktivitetin me shokët. Biles, unë asnjë nuk e kam treguar, kam vetëm një çiksi sekret se unë po merrem po shkruaj një libër për jetën e Josef Kantozit, por po e them tash time që rarasti kjo tregoj juaj ju jeni e para. Josef Kantozi ishte gjithmonë aktivist me plonjatët në kundër Italis, kundër pushtimeve, ndonëse në 1912 Shqipëria ishte e pushtuar nga Turqia, nga Osmanlinjt. Dhe si që dhjetë Ismail Qemali me karot shkoj në Durës për të ngritur flamurin dhe ishte i rrethuar, do më thënë nuk u përkra dhe mbriti në Vlorë. Kur mbriti në Vlorë, me njerë, së bashku me shoqërusit e ti, shkoj në skelë, si që dim ne të balkoni, që ngriti flamurin. Ndërko, ushtarët turq e kishin rrethuar gjithë atë skelën dhe bënin, ata kërkuan që ta vrisnin Ismail Qemalin para se të ngritë flamurin. Por nuk i arritën qëllimit, sepse populli e mbrojti me shumë dashuri Beun Ismail Qemali, u ngrit flamuri dhe atëre të gjithë ushtarët filluan të kërkonin në lagjen e skelës, duke ngushtuar rrethin që ku do të shkonte Ismail Qemali mbas ngritjes së flamurit. Se vran para flamurit, ta vrasin pas flamurit. Do me thënë, një ndëshkim i flamurit ishte për vrasja Ismail Qemali. Dhe aty ishin edhe shokët e ti dhe shoqërusit e ti, mes tyre ishte edhe Josef Kantozi. Edhe Josef Kantozi i thot, shiko thot, unë kam një mendim thot për të shpëtuar thot Beun Ismail Qemali. Qëfar i thonë ata? Ishin momente vendimtare për jetën e Ismail Qemali. I thot, në gjithur me shpin ku ngrit flamuri, ishte shpia e gjyshes time, ishte sa po e martuar me gjyshin tim, me Jakob Salomonin, dhe i thot, ata janë e brejtë. Dhe askujt nuk do t'i vej mëndja që Ismail Qemali të strehot e ke brejtë. Pra ndaj, thot, është mirë, është mendimi im, thot, që të vej atje. Dhe ashtu, edhe këta nuk ishin kohë dhe nuk ishin mundësira të tjera, sepse rethi po vinde po ngushtojsh, Ismail Qemali u fut në shpinë e gjyshes time, dhe gjyshja ime gjithmonë e kujtonte me krenari. Hapën shishën e verës dhe i thot,
Josef Kantozi, Beut, Ismail Qemali. Le ta ngrem dollim për Vlorë, thot, dhe për qilirin e Vlorës dhe të Shqipërisë për plamurin tonë. Dhe, thot, gjysha ime të regon të Ismaili ishte shumë i lodhë nga udhtimi, nga emocionimet, dhe më thot, nëse, do më bësh një kafe? Po si, thot, i bëra kafe, thot, dhe ja qera sa Ismail Qemali. Unë isha e para, thot, që i servira Ismail Qemali kafe, thot, në ditën e partë të qlirin të Vlorës, me njerë pas njëzit të flamoj. Dhe aktiviteti ti vazhdoj me... Osa e bukur kjo historia, do më thënë, kafeja e parë e qlirimtarit, e flamurtarit, nga duart e një nuse ebreje në Vlorë. Josef Kantozi, dhe kafeja e parë ishte nga duart e gjyshes time. Dhe këto historira në familjen tonë kanë jetuar të gjalla, sepse unë kam fshirë lotët e gjyshes time për vllain e saj, për Josefin, që e mbante fotografinë e saj e ti, gjithmonë kishte fotografi e ti me shokët, dhe kjo ishte fotografia që ai që ne e kishim edhe në, që e mbante gjyshja ime në shtëpi. Ja, e, ka, me, ne, e kemi edhe ne këtu të plot. Qar, kush është në këtë fotografi? Cilët janë? Qiraku i shoku, Kush është në këtë fotografi? Kush janë të gjithë të tjerët? Ku është Josef Kantozi dhe cilët janë të tjerët? Ah, këtu është... Në këtë foto është... është Aziz Çami, i pari, i ulur. Është Trimi Abdurrahman Qiraku, që ishte shok i ngushtë dhe vlla, si vlla me Josef Kantozin, dhe i treti është Josef Kantozi. I veshur i civil. I veshur i civil, me dorën kështu. Ah, po, janë të gjithë luftëtarët e luftës Vlorës? Natyrisht, janë të gjithë bëhet fjalë për luftëtarët. Ndërsa në këtë foton e dytë, që kam, është kreu i luftës së Vlorës, që thotë, në këmbë është Ali Beqiri, i pari, është Aziz Çami, është i treti civil, është Josef Kantozi, dhe ulur Myqeren Hamzaraj, Osman Agjiu, Qazim Koculi, Ahmet Lepetica dhe Abdurrahman Qiraku. Të gjithë luftëtarët e luftës të Vlorës. Ta ishin kreu i luftës të Vlorës. Do me thënë, në luftën e Vlorës nuk e bën disa veta, por natyrisht ishin disa që e organizuan, dhe këta ishin të gjithë të sistemi akademaj, që kishin baruar kush në Turqi për ushtarak, ishin njerës të pjekur, të pregatitu, dhe naturisht mori pjesë dhe gjithë fshatrat dhe qytetarët e Vlorës. Ndërkohë që Josef Kantozi ishte qytetar Blonjat, ishte qytetar Blonjat, ishte i pasur, ishte bre, ishte i shëtitur, ishte e vështirë, pavarësisht patriotizmit, e vështirë ti bashkohej luftëtarëve të cilët nuk kishin shumë çumbisni, në kuptimin, ndërsa ai kishte çumbiste, si e tregojnë përfshirjen e tij në luftë? Në luftën për çlirimin e qytetit, dhe më falë që ndërpres, ju e dini besoj që aty afër, ku ne i themi bashkia tani në Vlorë, ishte ajo godina e famshme e general Piaçentinit, të cilin e përzun pastaj Vlonjatët. Aty afër shtëpisë të tij në Vrenes, ishte generali, ishin ushtarakët italianë që pushtuan, dhe unë kohë më pas, kur lexova ultimatumin, një libër për atë kohë, aty kuptova që gjërat zhvilloheshin rreth shtëpisë ime, dhe e shikoja me tjetër sy, pastaj gjithë zonën. Shiko, Vlora nuk ishte e madhe në atë kohë. Jo. Ishin lagjet Vrenez, Muradije, këto ishin bazat e Vlorës. Dhe ata që ishin qytetarë të Vlorës, dhe të jetosh me shokët që janë patriot, dhe ai u lindë në Vlorë, a i e quen të vetën shqiptar, a i e quen të, a i krenosh që ishte Vlonjak, ishte i dashuruar me Vlorën. Dhe kështu, unë kështu e quaj që dashurin ja fale të bukurës Vlorë, sepse a i fali zëmrën, a i fali pasurin. Në fakt, në luftën e Vlorës, morën pjesë, si që diskutuam, shumë. Dhe të gjithë pasanikët e Vlorës investuan për këtë luftë. Krak tyre ishin investuan edhe ebrejt shqiptarë, Vlonjat. Po, Josef Kantozi shkriu pasurin e ti për luftën e Vlorës, gjatë luftës së Vlorës dhe mbas luftës së Vlorës, në organizimin e festave të luftës heroike të Vlorës. Dhe për shkak se ai ishte kaq shumë, biles, unë po lexoj në një, ka marrë, më ka ardhur një libër i Eduard Demos,
ku shkruhet se drejtimi ushtarak në luftën kombëtare të luftës së Vlorës, ku shkruan se ku përshkruan organizimin e luftës së Vlorës. Në Vuno, fshatarët e Vunojt filluan që të blinin armë, se nuk ishin armë municione, kishin para, po s'kishin, do me thënë, këta kishin të pasur, se populli s'kishte as para as municione. Pa. Filluan që të blinin municione, pushk dhe nga grekët, nga ushtarët grekë. Përsa në Vlorë, në rrethin e Vlorës, Josefi se bashkë me disa shokt me pasanikët e Vlorës, filluan të blinin nga ushtarët italianë. Me qënë se dhe i fliste italianin, italishten të përkrye, kishte mundësi që komunikon të mirë me italianët. Si që duke kush e spionoj një prift në kishën katolike, dhe për shkak të ti në Vlorë u dojnë dy sinagoga, që janë, si të thuash, sinagoga gatë e brende, nga tre që ishin. Dhe kjo ishte një hakmarje e rëndë për gjithë komunitetin e brende. Ku ishin sinagogat që u dojnë? Vlorë. Ku, jo, ku ishin? Në qëfar vëndin në Vlorë? Njëra ishte përballë kishës katolike, ke parasysh, ku shpije doktor Tolit. Tek teatri kukullave në kohën time. A, okej, okay. Për Karshi, aty kishin ndërtuar një sinagogë e brejnë, sepse rotu ishin shpite e brejnëve, dhe ajo u doqë, dhe tjetra ishte afër skelës, një tjetër sinagogë. Dhe kjo krijoi një pakënaqësi deri tek urrejtje ndaj Josef Kantozit, sepse të digjet një sinagogë, është djegja e një kapitali të madh të hebrejve, sepse një libër i shënjë që janë në sinagogat kushton sa një thesar, është një thesar. Kështu që komiteti hebre nuk e priti mirë këtë hakmarje të italianëve për shkak të tij. Por ai vazhdoi rrugën e tij dhe ai ishte i bindur në dashurinë e tij, si thon, ndoqi ato ndjenjat e tij të zemrës dhe u bashkua akoma më shumë dhe shkëlqeu në luftën e 1920-s. Dhe të gjithë të tjerë, siç të thash, e brinde tjerë kanë ndihmuar luftën e Vlorës me të ardhura monetare. Por Josef Kantozi ishte i veçantë, ishte i vetëm që rëmbeu armën dhe luftoi krah luftëtarëve shqiptarë, vlonjat. Pse ai dhe luftoi, jo vetëm ndihmoi, domethënë ai shkoi në luftë. Ai shkoi në luftë në vijin e parë së bashku me shokët e tij vlonjat. Wow. Ku luftonte? Ku bëhej lufta? Domthonë në idenë tonë lufta është bërë, domthonë lufta ka qenë me kohë zgjatje, 3 mujore, ka mbaruar në 3 shtator, ata janë futur në qytet. Në Vlorë, Vlorën e çliruar, por në sytë të gjithëve vetëm janë që nga lufta e Vlorës është Selam Musaj me gun mbi top. Kaq, dhe ka ngelur aty, njerëzit nuk din më shumë, njerëzit, po flasë për kohërat e sotshme, se dikur është falur. Po tani, askush flet më. Jo vetëm ju që jeni më erë se unë, po dhe neve në shkollë nuk kemi mësuar absolutisht asnjë gjë për luftën e Vlorës. Biles, në kohën e komunizmit, të gjithë udhëzit e luftës së Vlorës u ndëshkuan keq. U ekzekutuan, po thuaj, të gjithë ata, fëmijët, familjet, si që ishte atere, që ndiqeshin dembe bëdhemi. Ndërsa unë për luftën e Vlorës, dhe nuk kam, unë kam dëgjuar, sepse ishte Josef Kantozi, dhe familja flisni për erë për të. Pa. Di do me thënë se ku vërtet, por di atë që lufta e Vlorës ishte, ka zhvilluar e ashpër në qaftë të Koqiu, atje ka qenë Josef Kantozi, dhe në Kaninë, sepse italianët atje kishin atë qendrën e tyre topat dhe qëllonin Vlorën, ushtarët e Vlorës nga lart poshtë. Dhe kjo ishte, domethënë që ishte luftë e ashpër, si në numër, si në municione, por suksesi ishte i pa diskutuar dhe i një sukses i madh. Kur mbaroi lufta e Vlorës, të gjithë morën pjesë pastaj, se kur mbaron një luftë, të gjithë përfshihen në festime. Por çfarë ndodhi më pas, sepse ai jetoi deri vonë, deri në kohën e komunizmit? Çfarë ndodhi me të? Mbas fitimit të luftës së Vlorës, mbasi Shqipëria u çlirua, u organizua një fest e madhe në Vlorë. 1920, në Vlorë festohet. Festohet lufta e Vlorës. Në tetor, në 14 tetor të 1920-s është shkruar nga gazeta Mbrojtja Kombëtare,
kur thot, Josef Kantozi ka luftuar për qlirimin e Vlorës nga pushtuesit italian dhe shkëlqeu patriotizmi hebreut Josef Kantozi në pregatitjen e luftëtarve, në pregatitjen dhe pjesëmarrjen me luftëtarët vlonjat në këtë luftë ku ju bashkua me luft me pushk në dorë në qafën e Koçiut. Un kam gjetur disa materiale nga arkivi i Vlorës. Ku i ke gjetur? Dhe, në çfarë vendi? Në arkivin e muzeut të Vlorës. Po. Dhe Josef Kantozi organizoi, ishte një ndër kryesorët që investoi në festën e luftës së Vlorës. Ai derdhi pasurinë e tij për këtë. Dhe mbas çlirimit të Shqipërisë, ashtu i vetëm si qishte. Çfarë u bë me të nga 1920-a në 44? Mori pjesë në luftën nacional shqiptare ose në luftën nacional shqiptare në anën monetare, po nuk ishte aktivist në luftën e Vlorës sepse e jeta e vrau, humbja e vajzës për të ishte një humbje e totale e jetës së tij. Ai, domethënë, vajza e shkatroi atë fizikisht, moralisht, në komplet. Vdekja e gruas mbeti i vetëm, të thash që dhe ebrejt e tjerë, përveç familjes tonë që ne baba ime kishte dajo dhe gjithmonë e kam bajtur pranë, e larguan, nuk e përkan, sepse u doqën sinagogat prej ti? U doqën sinagogat, dy, edhe kështu që ata mbajtën të gjithë qëndrim, gjatë gjithë jetës e ti, bile edhe në ditët e sotme. Ajo që më bën përshtypje mua është, unë kam vite që po shkruaj, që nxjerr dokumentacione, kam marrë dokumentacione nga arkimi i Vlorës, që me dërgojnë shokët. Që në bazë të tyre, unë shkruaj, nuk e din që se shikon. I shikoj. Atje, orës 1927, atë që desha të them, ishte se në vitin 1927, Josef Kantozi u emërua, ishte, e kam të shkruar këtu, në vitin 1920, nga këto dokumentat që kam në vjetrat, ka shërbyer si nën komisar nderi në policin botërore parod për 8 muaj. Dhe dorëheqje nga shkaku i tregtisë asaj kohe. Por në vitin 1927 është emëruar sekretar i dytë i bashkisë në Vlorë. Ka qenë sekretar i dytë i bashkisë në 27-ën. Po. Dokumenta këto që mua më kanë dërguar shokët vlonjat, vëllezërit vlonjat nga arkivi i Vlorës. Dhe ajo që më ka bërë përshtypje është se askush nga hebrejt, shqiptar, vlonjat, Tiranës, nuk më ka përkrahur. Bile e bëra një peticion, sepse unë jam në lidhje me zotin Bernard Zotaj, profesor Bernard Zotaj, për të nxjerrë në pa, për të vlerësuar figurën e Josef Kantozi. Dhe më kërkoi që të mbledh të paktën 10 firma për kush ishte dhe për veprimtarinë dhe jetën e Josef Kantozi. Dhe bëra një peticion në Facebook. Shumë vlonjat që nuk e njohin, më ka bërë përshtypje, shumë vlonjat, natyrisht që nuk e njohin për arsye se ne jemi brezi i tretë të thuash, por kanë dëgjuar historit e gjyshërve të tyre për luftën e Vlorës dhe më kanë shkruar dhe janë të gatshëm, më kanë firmën sot. Dhe po thuaj e brejnë e Vlorës dhe të Shqipërisë, askush nuk më ka firmën sot. Do me thënë, sa mendoj, deri ku arrin kjo hakmarja për Josef Kantozin, që ndihesh një vlonjat dhe ishte njëri nderuar, dhe ishte një zëmër madh, dhe ishte një patriot. Nuk vazhdon asnjë hakmarje pafundësisht për sa kohë ka njerëz që flasin edhe tregojnë. Kështu që më shkuptoj ti nuk do ndërpresësh këtu tregimin. Kjo është era e parë që jep një intervistë, po do ketë shumë herë të tjera ti do flasësh për erë. Nuk do heqësh dorë asnjëherë për të treguar për Josef Kantozin. Ndërkohë unë dua të di mbas lufte, çfarë u bë me të? Mbas luftës, të thash siç ishte mbas çlirimit të Shqipërisë, që në krye erdhën komunistët, si të gjithë
luftëtarët e luftës së Vlorës, dhe thash, dikush u ekzekutua, dikush u internua, dikush u hakmarën karshityre, u dënuan në rënd, dhe Josef Kantozi u la me njën, sepse ai tashmë ishte i lodhur nga jeta, ishte i dërmuar, dhe si thonë, ishte katandisur që s'kishe qa merje me të, merje prej ti, veç shpirtit. Dhe në kushtet të tila, ai kishte një pension shumë të vogël, vuan të për bukën e gojës, dhe kështu vendosi dhe e mbaroi jetën e ti në azil në Fier. A ka qenë në azilin në Fierit, aty ka vdekur? Në... Aty ka vdekur. Në thënë, bas lufte në azilin e... Në shtetëror, se privat besoj ka pas të tërë. Shtetëror. Se Vlora nuk ishte më duke të tërë edhe shkoj në Fier. Akoma s'ka Vlora, që di e madhe. Po, në kush, a i aty vdish në Fier. Dhe në Fier, i vetëm, dhe ka ato e që po i thosha dhe, me gjitha unë kam qenë, jam në lidhje, sepse jam bërë disa botime në lidhje me Josef Kantozin, disa shkrime për Josef Kantozin. Ka shkruar zoti historiani Enver Memisha, ka shkruar zoti Bernard Zotaj, unë kam shkruar në Nacional, në gazetën Telegraf, dhe i thosha gjithmonë, i them zoti Bernard, ka 103 vjet që mbi shpatullat të Josef Kantozit rëndon balta e zezë, ku shokët e tij janë vlerësuar, janë dekoruar, janë së bashku. Pse është ndar Josef Kantozi? Vërtet, ai ishte, po. Ai ishte ebre vlonjat, por ai ishte më shumë vlonjat se ebre. Dhe i takon vënd të jetë së bashku me shokët e ti, me vllan e ti, me Trimin Abdurrahman Qiraku. Atëre, kjo është gjëja që juve ju mundon, fakti që ai ende nuk flitet për të, për faktin që ka qenë në luftën e Vlorës, vetëm ka dhe ti çka, këtu nuk flitet asë për luftën e Vlorës, nuk është problemi vetëm që s'flitet për individet. Ashtu është vërtet, por është fakti që është ngritur një monument për luftën e Vlorës në Vlorë, të gjithë shokët, të gjithë udhëheqësit e luftës së Vlorës janë varosur së bashku. Unë nuk e di këtë, ku janë varësat e luftës Vlorës? Asë një pyetje e mirë, asë unë nuk e di, me gjithë ju kam dërguar foto të luftës të monumentit. Në do të dhe të dija dhe të shkoj e rënd tjetër që do jem në Vlorë, po nuk e di këtë që shumë gjëna, shumë tërë për mua. Do të gjithë. Do me të shkruaj një individ, që fa ndordhi për mendimi tim, bas 90-s që ra komunizmi, të gjithë familjarët të afërmit e këtyre që ishin, që e dinin si puna ime, që kishin marë pjesë në luftën e Vlorës, dikush shkroj, dikush i botoj, dhe dikush e paraqiti u propozim në president, dhe janë dekoruar, po, ka shumë të dekoruar nga këta të luftës e Vlorës. Biles më shkruan një ky Afrim Magaliu, nuk besoj se e një Afrim. Po, pa tjetër, sigurisht. Mëshi i ti ka qenë, ka marrë pjesë në, ka qenë një ndër shokët, e kemi këtu në foto. I cili thotë, ti ke shumë të drejtë thotë që kërkon të vendoset Josef Kantozi së bashku me shokët e të mi, thotë, sepse gjyshi im ka qenë shok me të, thotë, dhe unë kam dëgjuar diskutimet që jam bërë në familjen tonë për luftën e Vlorës, që a ishte jo vetëm një luftëtar trim, po ishte një njeri mrekullueshëm dhe meriton, ashtu si gjyshi im dhe shokët e tjerë, të dekorohet nga presidenti dhe të vendoset në vendin të vlerësohet jeta dhe puna e ti, të vendoset së bashku të varoset me shokët. Kjo është ajo që ti kërkon, që a i të mos jetë i varosur aty ku është, ma do më një në Fier duhet jetani, në Fier, por të zhvaroset dhe të shkoj pran shokve, pran njerëzve me cilat ndau ideale, ndau dashuri, për qytetin që me cilin zgjodhi të binte dashuri. Që është Vlora dhe duhet të shkoj atje. Dhe kjo duhet bërë në mënyrë institucionale, nuk bëhet, më thënë mënyrë private për jush. Duhet pa tjetër që shtetit të lejoj këtë gjithë ndodhi. Që të thotë shkruan dhe zoti Enver Memisha në artikulën ti, thotë Josef Kantozi,
është e drejta dhe detyra e shtetit shqiptar ta vlerësoj dhe ta vendos Josef Kantozin në vendin e dur, duke e dekoruar dhe me respekt dhe me nderime. Luftari ebre i luftës Florës, 1920. Luftë për cilën jemi duke folur sot, një ditë pas ditës 3 shtator 1920, 103 vjet më pas, pas ditës që ata luftëtarët festuan në qytet. Dhe ndoshta kanë festuar në këtë datë, në datën 4, sepse në 3 ishte fundi luftës, në 4 Vlora festoi. Në ato lagjet që kishte aso kohë, Moradia dhe Vrenez, që tani nuk di ndonjëherë kur i shikoj, më duket sikur i rishikoj me dritën e atyre korave, me atë dritë që kishte ajo kohë. Korat ndryshme, ndryshim të ndryshëm, por pas 90-s gjithçka u bë gri, ishin kohë vështira për Florën si për gjithë Shqipërinë. Uroj që tani drita të bjerë mbi qytet, po dhe mbi njerëzit që e deshin qytetin, edhe të flitet në fillim prej jush që jeni familjar, po pastaj prej të gjithë ne. Unë ju falenderoj shumë që e bët këtë gjë. Do të atjetë të qka tjetër në lidhje me familjen tuaj, po ju me se mereshin në Vlorë gjatë kohës komunizmit? Gjatë kohës komunizmit, unë fillova fillimisht punë si shqipce, mbarova shkollën e lartë si ekonomiste, bashkë përma, dhe vitet e fundit shërbeva si ekonomist e pagash në popullarin e Vlorës, në nartë. Në nartë. Po, e di atë, ka qenë një ndërmarrje shumë e madhe aty, popullaria e Vlorës ishte shumë e njohur. Po. Ju ishit ekonomiste. Po. Dhe, jo për shumë kohë se pikërisht në, do më thënë, disa vite punova në si ekonomiste, që u largova në 90-ën në përja decim në Israel. Prindrit tuaj erdhen me ju në Israel? Unë isha e para që i prita të gjithë këta që erdhen, dhe biles kam shumë gazeta, po kur të kemi e raste tjetë, do t'ju flasë, do t'ju tregoj, në gazetën kryesore të Israelit, Jediot Ahronot, që janë lajmet e fundit, në 1 janar 1991, unë jam në faqen e parë, krye artikulli me të 3 fëmit, që hapa derën për daljen nga Shqipëria komuniste. Dhe aty prita, do më thënë, dhe ki më bën një pritje madhështore, nuk mund të, do të kemi raste tjetë të flasim, të tregoj, sepse me që isha edhe një femër e vetëm dhe ishte, atëherë ishte koha e luftës e gjirit, dhe gjëja e parë që më dhanë në dorë, ishin kontra gazet për mua dhe për fëmitë. Që nuk dija si t'ja u shpjegoja fëmive qëfar ishte kontra gazi, që ishin të vegjel, kur ne erdhëm në vendin e ëndrave siç. Ti po shkoje ke ëndrat, po ikja komunizmi, kur shkon te kundra gazi, kush e di ça. Kjo është jeta. Kjo është jeta. Me të papriturat e saj, të bukurat e saj, por pritja jo vetëm qeveritare, po pritja e popullit Israelit, dashuria, mikpritja, nuk mundet ta shpërblej, nuk mund ta shpjegoj. Them se në Vlorë ishim të gjithë një familje, ashtu unë djeva në Israel. Dhe sa në shikoni në rrugë, në dyqane, në super, që nuk njëja, nuk di asë një fjalë, ne përveç fjalës shalom nuk denim gjithë tjetër. Dhe parat nuk i njënin Izraelitet, i jepja si që më jepnin, se na jepnin ata parat gjdo javë, dhe kur shkoja në super të bëja për të blerë ushqime, i jepja më të madhen që kisha, dhe ato e kuptonin që unë nuk dija se çfarë ishte paraja, dhe mi vendosin në dorë të gjitha me të holla, me gjitha të risitin, ja ku i ke reston. Dhe më thoshin, më falë se me emocionon gjithmonë, mirë se erdhe në shpinë tuaj. Familjen tuaj. Kur mësova hebraisht, mas 2 muaj isha e zonja mësova hebraisht, ndola në rrugë, në punë, ndonë se hebraishtja është një gjuhë. Shumë e vështirë, me hieroglife nga djathta në të majtë, unë e kapa shumë shpejt, dhe kjo më ndimoj që dhe ndimova këta të gjithë shqiptarë që erdhen, në basë mbarimit të luftës, erdhen të gjithë komplet. Erdhen të gjithë, nga lagja e brejme në Vlorë, pasaj u bët shteti e brejme në Izrael. Jo, u shpërndat në vëndet ndryshme, jo vetëm në Tel Aviv dhe në jushit në Bersheva. Po pastaj, ikët në Amerikë, si ikët në Amerikë, apo? Tjetër histori, vajzat e mija shërbyen, ishin oficeret e para
në ushtrinë izraelite, dhe që për to shkruhet dhe ka artikull po jediota kronot, që thotë të betuarat e para shqiptare në ushtrinë izraelite. Ato kanë hyrë tashmë në historinë e ushtrisë izraelite. Jo pse ishin në oficerët e para, sepse atje ka natyrisht oficerë dhe oficera plot, por këto ishin të para të ardhur nga Shqipëria, që të futesh oficer në ushtrinë izraelite është më e vështirë se sa të futesh në provimet për të futur në universitet, sepse ka provime psikologjike, matematike... Më falni, të kuptoj diçka. Ushtare, ushtrinë e bëjnë të gjithë, vajza dhe djemë në Izrael, po oficere do me thënë ishte punë, apo ishte koha kur ato ishin në ushtri? Ja, si ndodhë. Në ushtrinë izraelite të gjithë janë të detyruar në basë moshës 18 vjeçare të shkonë në ushtri. Pa. Ku? Shërbimi ushtarak është për vajzat një vit e gjysëm dhe për djemë 3 vjetë. Vazhdonë ndekë kjo gjë? Po, po, po. Është brez pas brezi. Dorzohet kapelja si që amanetet e prindrëve shkojnë të këfëmit. Dhe vajzat e mija, mirë po, në bas një vit e gjysëm që bëjnë ushtri vajzat apo 3 vjetë djemët, kalojnë, janë të detyrua kush ka dëshirë natyrisht, të kalojnë këto provimet dhe jo të gjithi kalojnë, ata që kalojnë me sukses, mbarojnë me sukses të provimet, pra aprovojnë për oficer. Dhe në bas 3 vjetëve kalojnë me rogë. Dhe qëndrojnë, aqë sa mund dëshirë, do më thëmë, ka 5 vjeçar, ka 3 vjeçar, ka 10 vjeçar, ka ata që qëndrojnë gjithë jetën. Vajzat e mija dhe për vajzat, mbas një vit e gjysëm, duhet të kalojnë këto provimet. Vajzat e mija, masi, kanë 6 muaj që pregatiten për ushtri, para pregatiten. Mbas 6 muajve që këto mbaruan kursin e para pregatitor për ushtri, i ftuan ata oficerët e madhor të ushtrisë izraelite për provimin për oficere. Dhe ato shkuan dhe i kaluan me shumë sukses. Kjo bëri një, naturisht, edhe në Izrael ne ishim ebrej të ardhur nga Shqipëria. Do me thënë, nuk është një soj si ai që lindë dhe ai që është i ardhur. Do me thënë, dhe këto vajzat e mija, ndonë se ishin quen në ebrejisht, të ardhur i të rinjë quen Olim Hadashim, të rinjë. Ndërsa të vjetër, quen Olim Vatikim, do me thënë të ardhur të vjetër. Ndonë se vajzat e mija ishin Olot Kadashot, dhan një shëmbull personal dhe një inteligencë që u admirua prej ushtrisë izraelite. Dhe ky fakt bëri që ato, me njerë u pravunuan si oficere. Dhe ku kontribuan 5 vjetë në ushtrinë izraelite. E madhja në Jeruzalem, dhe e dyta në Gaza, në ripin e Gazës. Wow! Po, ishin të dyja dhe në Jeruzalem janë pikat kufitare që... Po. Biles, vajza e dytë, Lola, ajo ka marrë pjesë në bisedat që u bën me Clintonin për paqen me... Arafatin. Me Arafatin. Ajo ka qenë aty prezent. Dhe kjo ishte, do më thënë, që tregoj, si të themë, nuk e di, ndoshta e kemi në gjakë atë patriotizmin që e shoh edhe tek fëmijët e mi. Do më thënë, Josef Kantozi, edhe babai im, Loni, kur ishte ushtar në 1928, është dalluar për trimëri dhe ka është dekoruar në luftimet, në provokacionet e dy gushtit në 1928, që naturisht edhe për këto nuk flitet. Do më thënë, shoqja në familjen tonë është një lidhje gjaku apo një vazhdim i patriotizmit, ne i shërbejmë aty ku jemi. I shërbejmë aty vendit që si që thotë populli shqiptar, aty ku ham bukën, nuk e përbysim kupën, por i shërbejmë e pashuri. Po tani në Amerikë, jeni të gjithë? Tani në Amerikë, vajzat e mi ambasaj mbaruar në atë shërbimin ushtarak për 5 vjetë, dollën nga ushtëria, dhe si shumica e të rinjve e brej, dëshira e gjithë të rinjve të shkojnë në universitet. Filluan të japin provimet, mirë po vajza ime e dytë, Lola, sepse unë kam dy vajza, Anita dhe Lola,
Kishte dëgjuar që në Amerikë, në Florida, është universiteti më i mirë në botëve, e ke parasysh si bëhen këto komentet të krimia. Edhe, mami thot, unë do iki në Florida në universitet. I thash, po si do vesh me vajzë ti vetëm, i thash unë. Së shpuna vetëm e shkollës, po ku do jetosh, ku do punosh, ku do... Si mund të vesh nga Austria direkt në një vend të hapur... Ti si nën blonjate ti, si nën blonjate, tamam. Jate, nuk mund të e perceptoj Atalia vajzën vetëm, kështu në tikte në katër rrugët, kur thejnë me. I thash e diqke, i thash unë po vje dhe unë me ty, i thash sa të stabilizohesh, po ti që të bështa. I thash unë mjafton që tjetë dikush të flasi me ty. Mora djalin e vogël, Josefin, e kisha atëre 7 vjeç, dhe erdhëm në Amerikë, ku fillimisht na ndihmoi një njeriu im, jetuam në një, për pak dit në një park trellësh që quhet këtu. Dhe ajo filloi u regjistrua në universitet, mori atë numrin. Ndërkohë këtu jetojnë njerëz që janë legal, ilegal, amerikan, ka vend për të gjithë në Amerikë. Thash unë ndërkohë, çfarë të bëjmë një ditë në shtëpi? Vajta kërkova punë. Hyra në punë tek një restorant grek. I thash unë nuk di shumë anglisht, i thash unë, po jam gati të bëj çdo gjë. Nga jemi, tha mua, i thash, unë jam shqiptare, i thash unë nga Vlora, por jam ebre, i thash që, se ne, origina jonë, jemi ebre, të ardhëm nga Janina. Dhe me që ky ishte grek, edhe unë fillova të nxjerra ato të hap lakrat e byrekut, kur i thonë, për të t'i thonë atia më shumë simpati. I thash, ne jemi edhe grek, i thash, sepse jemi nga Janina, gjyshër dhe mi. Më tham, ky u zëmërua, më tham, mua, mos më thuaj që jam grek, e tha, se të gjithë shqiptarë ta thonë, jemi grek, tha. Ok, i thash, unë jam shqiptare, vlonjate. Dhe fillova punë. Duke filluar punë, pata mundësi që të paguaj qerat, se zëmë shpim e qerat. Filluam që të jetojmë, të blejmë një makinë, për të filluar jetën. Dhe kështu, ai bosi im ishte mbeti jashtë masa i kënaqur nga puna ime, aty filloi dhe Lola si kamariere, na doptoi çelësat e restorantit që unë e hapja dhe Lola e mbyllte, dhe ai bëri të pamundur dhe arriti që ne të bëjmë dokumentat për në Amerikë, ku jetojmë sot. Ndërkohë, unë tërhoqa edhe vajzën tjetër, dhe kështu jetoj këtu me 3 fëmijë. Ndërsa djali i madh, që lindi në Shqipëri, a i është në Israel, a i është nga ta fetarët me bukle, me këshu, me kapelet të zez, ka 7 fëmijë, a i jeton në Israel, dhe nuk pranon të lëviz nga Israel. A i nuk pranon, a i është aty, e ka aty. A i është vendosur, ta. Nërsa ju të gjithë jeni zhvendosur në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku jetoni, në çfarë vendi? Unë jetoj në Florida, pranë Miami-t. Jemi gjysëmore lartë Miami-t. Po, jeni në Florida. Ka dhe shtë tjerë shqiptarë që kam intervistuar që jetojnë aty. Pra, nuk u ndatë. Edhe në basi mbaroj shkollën vajza, aty vazhduat, nga Florida, nuk ikët. Ma dje, nuk e di cila prej zonjave po të regonte për Floridën, nuk e di cila dhe tha këtë që më duket në njerë si gjiri Vlorës ta, nuk e di ta pse më kujton Vlorën. Një është, me të vërtet, një është, në ratë të parë, Florida është, djali im, Josefi, gjithmonë më thotë, mami thotë, e ti qarë mendoj, unë i thotë, qarë i thash, sepse Vlora thotë, dikush ka shkruar paradajsi është kështu, paradisi është kështu, jeta, pemët, lullet, njerëzit të gëzuar, të qeshur, thotë, dhe më duket se a i do këtë ardhë në Florida, thotë. Florida është vërtet paradajsi i botës. Sepse klima, ne nuk kemi triko, ne nuk kemi palku, është gjithmonë pranver, është pranver e përjetshme. Është jeshilloku, është i pa logaritur në çdo qoshtë dhe unë. Kjo shpeshherë më vjen keq për Vlorën që prishet këtu, prishet atje, nuk ka jeshillok, shkatrojnë pemët, digjet pylli Vlorës që ne me duar tona i kemi mbjell ato pemë. Dhe kërë e mbjell një pem, është lulja dhe pema është si puna e fëmis. E ke të futet në shpirt. Pylli sodës. Edhe unë, sa e dëgjoj që, edhe pse nuk kam mbjell asnjë pem, sa e dëgjoj që në pyllin e sodës po digjet, më duket sikur
Diçka merr flak aty afër me. Është pjesë e jetës tonë, është pjesë e shpirtit tonë. Pardje para 2-3 ditësh pas shpodigjesh kus babaja, që ne më kujtohet kur betoheshim ne me shoqet, thoshim na dëgjoj kus baba. Domethënë si vendi shenjt. Se Vlora, domethënë kus babaja ishte në mes të Vlorës dhe vendi shenjt që mbahet në Vlorë. Që të dëgjet kus babaja është nuk e di, unë e kam një çik të vështirë. Do me thënë, ke shkuar nga ke shkuar, nga Bershava në Florida, Vlorën ke marrë me vete ku da, nuk e ke arruar kur? Vlorën dhe Jeruzalemin, unë asë njerë nuk i ndaj, biles libri i dytë, se libri par, i treti dhe i kartë të ti nuk më kanë ardhur. Libri par, nuk e din që ose shef, fotografia. Një puthje për ty nga Jeruzalemi. Ku, lartë, po, sa bukur e shikoj, është, është monumenti i flamurit. Dhe sa poshtë është monumenti i flamurit. E shoh, e shikoj, e shikoj, e shikoj. Do me thënë që këto janë të dy vëndet që unë asë njerë nuk i ndaj. Ndërsa libri i dytë i imi, ka titullin Dy gur, dy flamur. Shumë bukur. Dhe kuptimi është që unë në çantën time për herë mbaj me vete dy gur, një nga Vlora dhe një nga Jeruzalemi dhe flamu shqiptar dhe israelit. Të falemderit për gjithë dashurin për qytetin ku unë kam lindur dhe për një tjetër qytet si që është Jeruzalemi që e dua fort. Dhe falemderit për dashurin për njerëzit, për dashurin për të kaluarën, për dashurin që për cilë dhe mësodhe në këtë emision të parë të sezonit që vazhdoft dhe tjera emisione kushtuar dashuris njerëzore. Është e vetëmja vlerë që në bën të jetojmë, në bën bashkë, në bën të besojmë që ka shumë të tjerë si ne, që jemi bashkë, që të vazhdojmë për para, që përsa kohë në është dhe në mundësia të jetojmë, ta jetojmë e dashuri. Ashtu është. Por dhe me mirë njoje, për kënë e kemi dashur dhe ka dashur vendin tonë. Dhe respekt njëri tjetrin. Po të ruajmë marrëdhëniet e mira, respektin, dashurin, ka vetëm të mira. Bota do tjetë shumë e bukur, se sa është sot. Të falenderoj shumë, zonja Rachel Solomon, ishte shumë kënaqësi. Faleminderit. Një ditë të mbar, një javë të mbar, miru takofshim në Vlorë, apo në Florida. Ku i diet ku të takohemi? Do shta ju bëhet mbar dhe vini në Jeruzalem të bëjmë një intervista atje në murin e... E lotëve, nuk është pendim të e shikoj. Po, pse jo dhe në Jeruzalem mund të takohemi. Unë kam qënë disa erë, kam intervistuar disa autorë e brejnë, do vazhdoj të bëjmë me kënaqësi. Faleminderit. Faleminderit dhe juve, dhe gjithë të mirat javë të mbarë, muaj të mbarë, dhe mbarësinë e jetë e dashuri. Faleminderit. Faleminderit. Isha në një intervist shumë bukur që më emocionoi, më mësoi, më tregoi. Më frymëzoi me zonjën Rachel Solomon. Kjo është intervista që ndam sot në dritare në emisionin e parë, është data 4 shtator, ne sot nisëm, do t'jemi bashk në muajt të tërë, të cilët do të vazhdojnë me emisionet të bukura, të cilat i kushtohen aktualitetit, historisë, politikës. Por më së shumti vlerave njerëzore, ne besojmë te vlerat njerëzore. Subscribe Rudina Xhunga, që është kanali ynë i dytë, dritare televizion, që është kanali ynë i parë. Subscribe, bashkohu me ne. Bëu kontribus duke dhuruar në PayPal, sepse dhuratat e tua do të na ndihmojnë të zhvillohemi më shpejt. Se që do zhvillohemi, ka nuk diskutohet. Bëu ndjekës syni, sepse sa më shumë ndjekës të jemi, aq më madhe do të jetë jahona e zërit tonë. Bëu i ftuar yni duke ndarë dhe duke treguar historinë tënde. Unë jam e sigurt që secili prej jush ka një histori dhe mezi po presta dëgjoj. Faleminderit.